vetën tash e 7 herë. Diskutimet e shpeshta për gjendjen emergjente në energji mund t'u aken humbur interesimin deputetëve për t'i dëgjuar fjalimet. Në kuvend të ajnë të nërdi për të 7 herë kërkesa e qeveris për të zgjatur edhe 30 dit masat për këtë situat. Me qenë se arsyet për të cilat është marrë vendimi i Larcekut nuk kanë ndryshuar. Këtë propozim po e quan të tepërt opozita që po kërkon largimin e Artan Rizvanullit nga posti Ministres së Ekonomisë. Tja shkurtojmë mandatin e kësaj ministre që ta kesh përdor ligjin. Ferhat Shala i PDK se akuzon qeverin për zvarritje të udrëfyesit për energji në veri. 84 milion euro pages i keni bën për devijimet veri. Për zonën ku konsumatorët spaguajnë rrym, pyeti edhe LDK. Cili ka qenë impakti i masave emergjente për furnizim në energji elektrike në këto komuna? Një kolegi Bajramit thot se në rast të reduktimeve nga masat emergjente dëmtohen qytetarët. Nuk i obligon asnjë nga operatorët ekonomik që qytetarët dhe bizneset e dëmtuara kosovare të kompenzohen për dëmet. Kurse për palekajnë e aleancës, qeveria është komike. Tregojni qytetarve se si te flenjë, si te lahen, si te vishen. Kritikave e pyetjeve si përgjigjet ministria. Kemi diskutuar gjere gjatë edhe në komisione parlamentare edhe në seancat e kaluara. Me gjitha të vetë vendosja rriti të bëj gjerdjet e një vota për vazhdimin e masave edhe 30 dit. Ndërsa ministria tregoj që do të propozoj amendament që herën tjetër masat të zgjatën edhe më shumë se një muaj.